Do të lëm pas politikën për t'ju referuar një tjetër teme e cila sigurisht ka interesin e lartë të publiku, do të flasim për motin. Si është dhe si do të vijojë ai për ditët në vijim, jemi njohur të gjithë tashmë me ndryshimet e kushteve atmosferike, nga një mot me diell kemi kaluar në një mot me reshje dhe në disa vende në fakt kanë qenë në sasi që mund të konsiderohen problematike për specialistët, por jo vetëm, do të trajtojmë edhe çështjen e ndryshimeve klimatike dhe të zonave të përmbytura. Kam kënaqësinë që në studio të komunikoj sot me zonjën Lajda Porja, e cila është shefe e zyrës operacionale, pra? MeteoAlb. Përshëndetje, zonja Porja, kënaqësi të kemi në studio. Mirësi u gjeta dhe faleminderit për ftesën. Fillimisht, do doja të ndalëshim pak tek situata meteorologjike që prezantohet aktualisht në vendin tonë për të kaluar më pas në ditët në vijim, jemi në fundjavë dhe çfarë parashikohet? Në fakt, po ta vëmë re, i gjithë janari ka qenë një janar të jetë dinamik ky i 2021-shit, do të toja krejt ndryshe të paktën për 11-12 vjet që unë studioj dhe mere me klimën. Se çfarë ka ndodhur? Kemi patur në fillim të janarit përmbytjet, që kishim zonat veriperëndimore si dhe zonat jugore, më pas patëm një periudhë afërsisht 9 ditore me acar, ku patëm masat polare që goditën rajonin dhe Shqipërinë. Aktualisht, kemi sërisht reshje intensive që presim sot gjatë natës edhe nesër. Kemi një pauzë në pjesën e partë të ditës së dielë, por sërisht e diela në mbrëmje, pas ditë dhe në mbrëmje, si edhe mëngjesi së hënës, sjellin reshje intensive dhe përmbytje. Pra, përmbytje, acar, përmbytje dhe le të themi që fundi janarit sërisht sjell temperatura të ulta. Pra, një janar të jetë dinamik dhe krejtësisht i ndryshëm dhe jashtë parametrave të tij klimatik. Problematike në fakt zonat, parashikohet që gjatë kësaj fundjave të jenë sërish zonat që kanë qenë problematike, pra zonat veri përëndimore, Shkodra, Lezhë, zonat në Shkodrës, por kemi zhvillim të vrënsirave dhe reshje mesatare dhe lokalisht intensive edhe në jug të vëndit, pra pelgu të Vjosës, pra ku ishit aktualisht të patëm edhe prurje. Ajo çfarë është ndryshe në këtë situatë krahasuar me pjesën e parë të përmbytjeve që kishim në fillim, është se jo vetëm Shqipëria, por dhe vendet e rajonit, qoftë në veri që janë zonat Maqedonia e Veriut, Kosova, pritet që të kenë rreshje intensive, po ashtu pritet që edhe veriu dhe qendra dhe kryesisht veriu i Greqisë të ketë rreshje intensive, kjo do të bëjë që prurjet në Shqipëri të jenë edhe më të mëdha. Rrezikojnë përmbytjet e tjera, zonja Porja, në këto zona që sapo cituat ju? Nuk përjashtohen përmbytjet në zona, siç e thash, veri perëndimore, por edhe zonat jugore, do të thoja Fieri, Vlora, këto e gjithë pelgu i Vjosës pritet që të ketë prurje goxha të mëdha, duke qenë se edhe me gjithsen e patëm gati 9-10 ditë periudhë të thatë, këto zona kanë marrë mjaftueshëm rreshje, pasi që në episodin e parë, pra në pjesën e parë të janarit, kanë rënë sa dy fishi i normës mujore. Pra, pritet sërisht kemi dhe kjo e bën që ky janar të jetë vërtet një janar, do thoja për ne të fushës tonë, për të studiuar dhe pse jo për ta shënuar edhe në histori. E ndërkohë që duhet kemi parasysh që përveç përmbytjeve të tokave bujësore, siç theksohet nga bashki të ndryshme, ka problematik po ashtu edhe me dallgëzimin në det, për shkak të motit të keq dhe me erëra të forta, nëse regjistrohen këto gjithmonë në vendin, por edhe me rrëshitje toke dhe çarje të dherave, zonja Porja. Nuk e di se sa e mbulon fusha juaj këtë, por sasia e madhe e rreshjeve mund të vijojë të shkaktojë këto pasojë të rënda në këtë sektor. Në fakt në përmbytje dhe në këto situata të tilla kuptohet që është një faktor, por do të themi që edhe në rastin e përmbytjeve janë disa faktorë. Po. Nëse vëmë re, zonat të cilat përmbyten dhe kanë një histori të mirëfill të përmbytjeve, qoftë në veri perëndim, qoftë Durrësi, qoftë edhe qyteti Vlorës, janë zonat të cilat janë, si të thuash, mbi populluar. Po. Pra, është ndërtuar më tepër, është mbi populluar, ka të bëjë infrastruktura, ka të bëjë kanalizimet, ka të bëjë ndërtimet, ka të bëjë mungesa e sipërfaqeve me gjelbërim. Pa diskutim, faktori kryesor edhe rreshjet intensive që kanë ardhur si pasojë edhe shtimi i këtyre fenomeneve ekstreme dhe si pasojë ndryshimeve klimatike. Ne tashmë nuk jemi më në kushtet siç kemi qenë më përpara, që do ta mësojmë si është moti që si të dalim kur të vishim nga shtëpia. Kemi gati prej 3 dekadash
që parametrat e klimës po ndryshojnë dhe sidomos pas viteve 2000. Kemi një ndryshim me një shpejtësi shumë të madhe të parametrave. Pse vjen kjo? Sipas jush jeni specialistë, çfarë po ndodh me klimën? Ky ndryshim kaq thelbësor dhe drastik. Po në fakt ndryshimet klimatike që ne I kemi parë sidomos pas viteve 2000 dhe në Shqipëri, qoftë nga këto fenomene dhe ftesat tona në studio sa vjen e bën më të shpeshta për rastin e përmbytjeve, periudhave të gjata me ngrica, periudhave të gjata me thatësir, temperaturave ekstremisht të larta, kanë ardhur si pasojë dhe ngrohjes globale. Po. Pra ne temperaturat vlerat 40 gradë, 41 gradë, nëse para viteve 90 na dukeshin një çudi, ose shumë që shënoheshin shumë rrallë, tashmë ne çdo ver themi 40 gradë, janë temperatura që ne I presim çdo ver, dhe të mos çuditemi fare që pas disa viteve të kemi edhe temperatura dhe vlera 45 apo 47 gradë që shënuan në verën e 2019-s në Europën Qendrore, në Francë. Pra mund të vinte në Shqipëri këtë temperatura. Pa diskutim, është parashikuar që deri në fund të këtij shekulli që temperatura mesatare vjetore të rritet me 5 gradë, do të kemi edhe paksim të reshjeve me 15%. Se duhet të sqaroj diçka, ne vërtet kemi përmbytje, por kemi periudha të gjata pa reshje, pra saqësia e reshjeve vjetore është më ulët, por kemi shtim të këtyre fenomeneve ekstreme. Pra, ne nuk kemi patur një periudhë shumë të gjatë pa reshje fare, bien reshje vetëm për 6 orë, 12 orë, në rastet edhe 24 orë, dhe bie sa dy fishi normës. Pra, shpërndarja e tyre nuk është më homogjene. Pra, ne, si të thuash, kemi që ekuilibrim këtë këti parametri, që është edhe parametri shumë ndër parametrit kryesor të klimës. Po, edhe referuar edhe si pas asaj që ju po thonit, po mendoja ndërkohë, duket sikur do të kemi dystin, vetëm dimrin dhe verën, aq shumë janë ngatëruar temperaturat, sa që nuk po njohim as pranverën dhe as vjeshtën, zonja Porja. Në fakt, për sa I përket vlerave termike, mund të them që pas viteve 90 ne kemi patur rritje të temperaturës mesatare vjetore nga vitin vit, sidomos pas viteve 2000. Mund të themi që nga viti 2015 deri në vitin 2020 shënohet në historinë e matjeve 5 vitet më të nxehta. Flasim për temperaturën mesatare vjetore për gjatë gjithë vitit, edhe viti 2020 është mbyllë si një vit më I nxehtë. Pra ne në çdo muaj janë shënuar temperatura më të larta se ç'duhet. Përveç kësaj, me gjithë se ne kemi këto vlerat larta, na rikujtoh gjithmonë I ftohti polar dhe acar, që e godet her pas here Shqipërinë dhe sidomos në vitet e fundit, ne të ftohtin që kishim për para pak ditës që shkoi temperatura minus 14 gradë. Ishte stuhia Firomena, ishte, mos gaboj, ishte, që Spanja? Po, pikërisht, ky moti acar që vjen nga poli I veriut, në fakt ka qenë shumë I rrallë dhe sa vjen e po bëhet më I shpesht. Mund të përmend këtu edhe 2016-2017, viti që u cilësua si dhe një viti acart, u shënuan temperatura ekstremisht të ulta. Pra nuk është se neve na harron dimri, por kemi ashpërsim të këtyre fenomeneve, më të shpeshta dhe të një shkallë më të egër. Pra, në qoftë se ne përmbytjet më përpara I kemi patur përmbytjet lokale një herë në vit, dhe masivet një herë në 3-4 vjet, ne kemi përmbytje lokale më shumë se sa një herë në vit. Kemi pothuajse çdo vit po edhe në sezon. Gjithmonë rrezikohet qoftë vjeshta pas temperaturave të larta në verë, qoftë edhe përmbytjet në pjesën e dimrit. Pra dy herë përmbytjet lokale dhe përmbytjet masive, që mos përmendim këtu që nga 2010 përmbytjet me e Shkodrës, që janë përmbytjet që mbahen mend, dhe përmbytjet e 2015-s Novosela dhe Pellgu I Vjosës, përmbytjet që kishim jo më pak se përpara 10 ditëve. Pra janë situata që ne tashmë po I shohim më shpesh dhe që do të thotë ne vërtet duhet të drejtojmë syt, jo vetëm nga qielli, por duhet kemi një vëmendje shumë të madhe dhe po themi që klima vërtet po ndryshon dhe po ndryshon me ritme shumë të shpejta. Nuk jemi më në kushtet që ne thjesht të bytyapim një informacion, jemi në kushtet që duhet patjetër të bëhet një strategji afatgjatë dhe duhet patjetër qoftë për nga ana autoriteteve dhe mbështetje financiare, qoftë edhe për nga ana e specialistëve për të studiuar, për t'i parë këto zona që kanë një historik përmbytjesh, sepse këto ndodhin çdo vit. Dhe po, ne moti nuk e ndryshojmë dot. Pra ne duhet të bëjmë maksimumi tek faktorët e tjerë që ndikimi të jetë sa më pak ose sa më pak shpenzime, qoftë edhe nga ana ekonomike deri tek ato më fatale që është humbja e jetëve të njerëzve.
Ndërkohë, do doja të referohesha pak edhe situatës që vjen si pasojë reshjeve të dëborës. Ne në edicionet tona informative kemi dhënë një situatë duke e trajtuar edhe pak në kushtet e turizmit, atë se çfarë ndodh, të gjithë preferojmë borën, nisën drejt këtyre zonave. Lidhur me sasinë që ka rënë këtë vit, është ndryshme nga vitet e tjera dhe çfarë përjetojnë këto zona ndërkohë? Reshje dëbore ka patur më pak krahasuar me dimrin e kaluar. Mm-hmm. Në fakt presim këtë episod që të kemi. Po, sepse më, sako, ne kemi patur më shumë reshje shiu duke qenë se temperaturat ishin të larta kur patëm përmbytjet, më pas kishim një periudhë të gjatë me ngrica, po kishte pak reshje kur temperaturat ishin të ulta. Parashikohet që dita e diel dhe e hëna të sjellë reshje deri në 20-30 cm në juglindre pa Koça, po gradeci gjithë zona juglindjes dhe deri në 70-80 cm dobor pritet edhe në zonat veriore, në zonat të thella malore. Mm-hmm. Pa diskutim, duke qenë se këto do të jenë në vlera negative, pra në 90, pritet që të bie dobor. Të gjithë to rreshje që do bien rreshje shiu në urtësirën perëndimore, zona malore do të ketë rreshje dobore. Më tepër, siç e theksova, do jetë gjatë natës së diel, duke u gdhirë dita e hënë, pra gjithajo pjesa pritet që të marrë një sasi goxha të konsiderueshme dhe kryesisht zona verilindore. Mm-hmm. A është e bukur? Është e bukur, po është e bukur kur atëherë ne kemi mundësitë dhe kushtet për ta shijuar vetëm dëborën, por më pas kur bëhet më e rrezikshme qoftë për ngricat apo në zona të thella ku krijon dhe problemet e saj me mungesën e energjisë elektrike etj. Pastaj nuk është më e bukur dhe jo thjesht për turizëm. Kalojmë në problematika aty dhe pastaj duhet të vuajmë shumë edhe aq më tepër ta transmetojmë atë se çfarë ndodh edhe për problematikën që hasin qytetarët. Kemi edhe zonat bregdetare, zona Porja është thënë që do të ketë një shpejtësi ere deri në 80 km në orë, ndërsa drejtoria e përgjithshme detare ka bërë thirrje të gjithë atyre që do të udhëtojnë me mjete lundruese të kenë kujdes, qoftë edhe kompanitë e lundrimit që ofrojnë këtë shërbim, sepse deti do të ketë shumë dallg dhe era do të jetë fort. Po pritet pak që që sonte gjatë natës të kemi një forcim të ndjeshëm, jo vetëm në sipërfaqen e tokës, por edhe në det, një shpejtësi, le të themi që në det hapur shkon edhe 80 apo mbi 80 në kanalin Otrantos edhe 100 km në orë, që do të thotë është një shpejtësi relativisht shumë e lartë, e cila sjell edhe 7 apo 8 ball dallgëzim. Kuptohet që problematike mbeten edhe këto mjetet lundruese, sidomos peshkaregjat e këto janë shumë problematike, nuk mundet të dalin në det hapur me këtë shpejtësi kaq të lartë, duke përjashtuar këto tragedet e mirëfillta që janë të mëdha më pas. Po pritet që të kemi një det të trazuar kryesisht gjatë gjithë kësaj fundjave. Pritet një dobësim i ndjeshëm i erës vetëm nga dita e hënë, megjithatë përmirësimin e situatës që presim javën tjetër. Po. Kemi një problematik tjetër, sepse pritet që të kemi rënje të temperaturave, do kemi nuk parashikohet kemi vlera aq të ulta sa u shënuan -14 në zonat verilindore dhe juglindore. Pritet që termometri të zbresë deri në -6 apo -7 në zonat malore, por do të jetë problematike, do jenë ngricat në akset rrugore që sërisht në rastin konkret në fundjavë do jenë problem për trafikun detar, ndërsa gjatë javës do kenë problem trafiku rrugor, pasi do të ketë, sidomos në zonat malore, do jetë me ngrica që duen përdorur ato mjetet e... Kështu që duen marrë dhe masa për t'i pastruar rrugët, mos krijohet kjo problematika aq më tepër bllokimi që ndodh në këto raste? Po pa tjetër, sepse zonat veriore do jenë problematike. Si që theksova, pra ky janar ka qenë me shumë surpriza, po thuaj se në gjithë ditët e ti, deri në fund të mbylljes. Kam lexuar një informacion vetëm pak momente më parë që thoshte për një ciklon gjenovian, temperaturat kanë shënuar ngritje të ndjeshme dhe gjitha lidhet me ciklonin e fuqishëm mes Britanisë Madhe dhe Skandinavisë, por që ka një trysti drejt Alpeve të Italisë. Pritet të vinë në Shqipëri ky lloj cikloni? Patjetër na prek neve duke qenë se jemi afër, kjo nuk është asgjë tjetër, vetëm është bashkimi i dy masave ajrore, pra është një masë ajrore aktualisht me temperatura, se temperaturat janë rritur në fakt në vendin tonë. Kemi vlerën më të ulët -1 në zonat malore dhe e gjithë pjesa e territorit është në vlera pozitive, duke qenë një masë ajrore e ngrohtë dhe e lagësh, duke përplasur me një masë ajrore më të ftohtë, patjetër që krijon këtë cikloni dhe që prek edhe brigjet e Shqipërisë. Dhe çfarë sjell? Sjell këto që ne sapo tham, rreshje, era të forta, rreshje intensive, her pas here rrebeshe. Pritet që duke u futur më në thellësi të kemi më pas rënje të temperaturave, moti mbeti i paqëndrueshëm deri në
ditën, edhe ditën e hënë, po në sasi më të pakta do jenë rreshjet, më pas nga e marta dhe tutje, pritet që të kemi më tepër problem do jetë temperatura dhe ngrica dhe më e përmirësuar do jetë situata me rreshjet. Por problematike, siç e theksova, kryefjala e kësaj fundjave janë rreshjet dëshirat kryesisht dhe përmbytjet që pritet të jenë problem sërish ato zona që kanë qenë pra zonat veriperëndimore dhe pellgu i vjosës ku rrezikojnë të marrin një sasi të konsiderueshme dëshirave. Duke qenë se ato xha e kanë marrë dy fishin që në pjesën e parë të janarit është e tengopur me lagështirë dhe toka se kanë rënë mjaftueshëm shira, do të thotë që pritet edhe një episod tjetër, është më se i si thua shkalon edhe trefishohet edhe norma mujore që duhet bien në fakt. Kemi një parashikim se si do të mbyllet ky sezon dimëror për Shqipërinë apo është herët për ta thënë? Edhe pse komentuam disi edhe janarin. Me një parashikim të përgjithshëm, në fakt edhe shkurti parashikohet të jetë më ngrohtë, e përderisa pritet që të jetë më ngrohtë, kuptohet do të ketë edhe më tepër rreshje se normali i tij, se shkurti nuk është se nga ana klimatike, shkurti, nga ana klimatike futet është një muaj më i thatë krahasuar me janarin dhe dhjetorin, por pritet që në ditët e para të shkurtit, 2 ditë, 3 ditët e para, të ketë rreshje, rreshjet pritet të jenë prezente shumë më pak se sa në janar, ndërsa temperatura do të jenë sërish më të larta se sa ato mesataret normale që duhet të shënoj shkurti. Pra do kemi një shkurt me më shumë ditë me diell, më pak ditë me shi, shi do bi mjaftueshëm, po do ketë më pak, nuk do të përjashtohen 2 apo 3 ditë, të cilat do kenë vlera negative, do të na rikujtojnë që prit se jemi akoma në dimër. Në shkurt gjithmonë mbahen 3-4 ditë që shënojnë vlera të ulta dhe sidomos mëngjeset. Dhe kur kjo ndodh në fakt që ka ditë me diell gjatë muajit shkurt, të gjithë thonë sa shpejt na erdhi pranvera, se duke marr parasysh që edhe marsi vjen shumë shpejt më pas. Po një përshkrim të përgjithshëm për gjithë vitin, çfarë mund të na nënvizoni nëse mundeni ta bëni edhe kryesisht edhe për verën? Në fakt është shumë shpejt të flasim tani për parashikimin e verës. Siç e theksova pak më përpara, edhe 2020 u mbyll si një vit më i nxehtë se 2019. Edhe 2021 ka hyrë dhe besoj që edhe 2021 do të mbyllet si një vit me temperatura mesatare vjetore më të lartë sa normali. Përsa i përket rreshjeve, siç e theksu më përpara, rreshjet do të jenë sërish, pothuajse do kenë këtë linjë tashmë ka prej gati 2 dekadave, një periudhë e gjatë me thatësirë dhe shumë pak ditë me shi dhe ato ditë që bien jo mjaftueshëm për kalojnë normën mujore, gjë cila sjell dhe këto problemet që neve. Pra, linja e shpërndarja e rreshjeve do të vijojë kështu dhe duhet të rikujtojmë dhe duhet të themi që duhet edhe një herë të kthejmë vëmendjen, të jemi më të vëmendshëm ndaj ndryshimeve të klimës, sepse klima po ndryshon me ritme shumë të shpejta dhe sikundër i gjithë bota ka drejtuar tashmë vëmendjen për ta ngadalësuar këtë si fenomen për ta ngadalësuar këtë rritje të shpejtë që po ka me ritme të shpejta, duhet edhe ne të krijojmë dhe të kthejmë vëmendje, sepse nuk jemi më në kushtet që kemi qenë përpara viteve 90 dhe që thjesht donim të dilim kemi diella po shi, që s'na krijonte këto problematika. Diçka tjetër që mund na ketë shpëtuar nga biseda që zhvilluam në këtë moment, që duhet ta dinë patjetër teleshikuesit tan zonja Porja apo e shtruam gjithçka? Teleshikuesit duhet të dinë që të paktën për këtë fundjavë shirat janë problematik dhe sidomos ato zona që janë përmbytur, aty duhet kthyer vëmendja, veriperëndimi, Shkodra, Lezhë, po ashtu edhe zonat e jugut, Fieri, Gjirokastra, Vlora, pellgu i vjosës. Duhet kemi parasysh për ata që kanë dëshirë ta shijojnë doborën sikundër the për turizëm, për ngricat, për ato mjetet e duhura dhe të nevojshme që duhen në akset rrugore. Do të shkojmë të përgatitur, sepse nuk është se ne kemi një motë që mund të udhtojmë kretë rehatshëm. Pra përveç këtyre, më pas do të shpresoj që edhe ky episod i përmbytjeve të mos na krijojë shumë problematika dhe të përballohet sa më lehtë dhe me sa më pak pasoja që duhet.
Ishte vërtet ndajsi ky komunikim, edhe pse për herë të parë besoj që edhe unë u informova mjaftueshëm në lidhje me atë se çfarë ju that. Falenderoj për ftesën dhe jam e gatshme për të ardhur sa herë të kemi nevojë për të, është një gjë që na prek të gjithëve. Është interes të gjithë publikut, patjetër. Kënaqësi zonja Porja. Faleminderit. Ndam këtë bisedë me zonjën Lajda Porja, shefe zyrës operacionale pranë MeteoAlb, një hapësirë shumë e shkurtër publicitare, mos u largoni, do të rikthehemi pas pak me të tjera informacione.